kur vjen puna tek ushqimet, produktet shtëpiake dhe tek cilësia jetës dhe shëndeti i familjes tonë, gjithmonë zgjedhja e parë është çfarë. Shpari cili ndodhet në qytetin e Koplikut ka organizuar një shorte duke ju dhënë mundësinë që blerjet tuaja t'i ktheni në fitore, ndaj për të qenë gjithmonë më afër dhe në shërbim të konsumatorëve të ti, ka menduar që t'i shpërblej klientët të ti. Në këtë shorte të gjithë klientët që kanë shpenzuar mbi 10.000 lekë të reja dhe që kanë plotësuar në faturën e blerjes të dhënat të tyre personale, janë bërë me njëherë një nga kandidatët e dhuratave të mrekullueshme që dhuron Shpar. Këtë rall pjesëmarrësit në këtë shorte ishin të shumt dhe ai ose ajo që do i trokiste fatin në derë kishte mundësinë të shpallej fituesi i një ndër 10 makinave që u dhuruan tek e djela shqiptare. Fituesi i parë i makinës u shpall Fatmir Kurtaj, banor në qytetin e Koplikut, i cili na tregon më tepër rreth këtij momenti dhe emocionet që kishte kur mori vesh që ishte një ndër këto fitues. Tash ne u ndjeva shumë i gëzuar. Ta shë përshëndes gjithë shparin që e mbra kjo makinë edhe uroj që të blenë sa ma shumë të shparit që të marrin dhuratat mira si puna eme. Më pas ne i morëm një intervist menaxherit të Shpar Mirsad Mema për të na treguar diçka më shumë rreth këtij shorteu dhe nëse do të ketë një shorte të rallës në Shpar. Përzgjedhja u bën nga qendra e Shpar në Tiranë. Përzgjedhja ishte krejt e hapur në emisionin e Djela Shqiptare dhe aty u përzgjedh fituesi nga Amëlsia Madhe në Koplik për makinën. Ne i qëndrojmë biznik tan klientave tan dhe i ftojmë të marrin pjesë sa më shumë në shorte për blerjet e tyre që t'i kthejmë në fitore. Shortet do të vazhdojnë hap pas hapi, sa të marrë një do vazhdojnë një tjetër, si gjithmonë që i qëndrojmë klientëve sa më biznik. Thjesht duke bërë një blerje tek Spar, mbaret brendet e produkteve që zgjedh kompania për shorteu dhe pastaj të plotësohet kuponi me emër mbi emër numër telefoni. Nëse doni të jeni dhe ju një nga fituesit e dhuratave fantastike që dhuron Shpar, atëherë vazhdoni të konsumoni produktet cilësore në Shpar dhe prisni shorteun e radhës.